في المؤمنين الصادقين رجال رجال. Vazhdoj me pyetjet, thot pyetësi: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma intereson të të di, Allahu thot në Kur'anin e Kerim, në suratun Naziat, atë ditë njeriu do të kujtoje çdo sen që ka punuar. Nëse njeriu në ditën e gjykimit kujton çdo sen që ka vepruar, atëherë si do të jetë puna me hafizin e Kur'anit Kerimit, që i ka hik diçka nga Kur'ani Kerimi, a do të kujton në ditën e gjykimit atë që e ka harruar? Nga se si që dim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë në ditën e gjykimit, do t'i thuhet atij i cili e lexon Kur'anin, lexo dhe ngritu. Lexo ashtu siç ke lexuar në dynjë. Se me të vërtet vendi yt është në ajetin e fundit që të lexosh. Pra kjo ishte pyetja e parë. Ndërsa pyetja e dytë pyet thot hadithin që e transmeton Enes ibn Malik nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka thonë: "Mu paraqiten shpërblimet e umetit tim ku në të gjeta dhe një fije kashte që njeriu ka larguar nga xhamia. Gjithashtu mu paraqiten dhe gjunat e umetit tim. Nuk pash mëkat më të madh se harresa e një surës apo një ajeti të Kur'anit. A keni mundësi të na sqaroni rreth këtij hadithi?" Pra pyetja e parë është pyetësi dhe thot se Allahu Azza wa Jall, pra në Kur'an i Kerim, në ka bo me dije dhe ka thonë: "Jau me jetë dhe kërul insanu masa", në ditën e gjikimit njeriu do të i rikujtohet çdo sen që ka vepruar. Pra ka mundësi dhe të ka atrohet, të i kujtohet dhe Kur'ani që e ka mësu dhe ka harru. Pra pyetësi lakmon që në ditën e gjikimit njeriu të rikthehet pra memoria dhe të kujtohet çdo sen që e ka harru nga Kur'ani Kerimi. Nga se është një mishde e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili thotë se në ditën e gjykimit do t'i thuhet, pra melekët do t'i thojë njeriu lexo në atë formë, në atë mënyrë rrjedhshëm se i ke lexuar Kur'anin Kerimin në dunjë. Dhe ngritut e përpjet në xhenetin Allahut. Për çdo ajet që e lexon nga një shkallë në xhenet. Ku përfundon? Përfundon pozita ytë në xhenet kur ta lexosh ajetin e fundit. Pra Allahu Azza wa Jall ka thonë se i kujtohet çdo sen që ka vepru. A do të thotë se do të kujtohet dhe hifzi i ajeteve që i ka mësu në këtë dunjë? Përgjigja është në Kur'an, që Allahu Azza wa Jall thotë në suratul Fajr: "Wa jiya yawma idhin bi jahannam yawma yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra." Kur të paraqitet xhenemi në ditën e gjykimit, i kthehet lenta, i kujtohet çdo sen, mirë po atë ditë për kujtimi nuk i sjell dobi. Edhe pse komentet e këtij ajeteve, ajetit të parë dhe ajetit të dytë, është dietar thonë se i rikthehet, i kujtohet çdo mëkat që e ka bën në këtë dunjë. Nga se ditën e gjykimit njeriu del para Allahut Azza wa Jall dhe ditën e gjykimit ka nevojë për një grimc të mirë. Pra i kujtohet gjithashtu mëkatet, i kujtohen dhe të mira në ditën e gjykimit, për shkak se njeriu ka nevojë thash për çdo të mirë, qoftë e vogël apo e madhe. E nuk do të thotë se i kujtohet harresa e Kur'anit Kerimit. Përndryshe, gjithë hafizët do të jenë me një shkallë. Atëherë nuk do të ketë hikmet dhe nuk është drejtësi që një hafiz i cili vazhdimisht e ka ruajt hifzin e tij, e ka lexuar Kur'anin Kerimin natën dhe ditën, do të jetë i barabartë me atë që në herë njëjet e ka lexuar dhe e ka mësuar dhe e ka mbyllë dhe e ka harru. Po kjo hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na tregon dhe thot se njeriu për të sjellë dobi Kur'anin Kerimi duhet ai që mos ta harron. Nga se ditën e gjykimit i thuhet lexo dhe leximi nuk do të jetë me Kur'an hapur, po do të jetë në ditën e gjykimit leximi Kur'anit Kerimit përmendsh. Cili hifz i Kur'anit Kerimit të sjell dobi? Hifzi i cili e ke mësu dhe ke vepru me ta. Nga se kemi një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që i ka nxjerrë Imam Buhariu, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ëndër të gjatë që e ka pa,
Një ndërto e ka pa një njeri që ja thejnë kokën në varë. Ja thejnë kokën derisa truti dalin njashtë. Pasta e pyetën pejgamberin Allahut, apo pyet pejgamberi Allahut me lekët dhe thot kush është njeri, thot ai I cili e ka mësu Kur'an I Kerimin dhe ka braktis. E ka lënë dhe nuk ka vepru me ta. Gjithashtu për të sjellë dobi Kur'an I Kerimin në ditën e gjykimit, është që Kur'an I Kerimi të mësohet për Allah. Mos të mësohet Kur'an I Kerimi për të arrit diçka nga kjo këtë dunjo. Nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më të ult, munafikët më të mëdhej të Allahu janë ata që e mësuan Kur'an I Kerimin, mi po nuk e mësuan për Allahun azza wa jall. Për këtë arsye kjo ajet ka të bëjë për veprat të cilët I ka vepruar dhe nuk ka të bëjë për hifzin e tij të cilën e ka mësuar. Ndërsa hadithin që cek pyetçi dhe thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju kanë paraqit veprat e ummetit të tij. Dhe veprën të mirë më të ult, më të lehtë e ka gjetë dhe një kasht që e ka nxjerr njeriu pi xhamis, ndërsa gjithashtu ju kanë paraqit dhe mëkatet e umetit të tij, mëkatin më të madh e ka gjetë që njeri që e ka mësuar një sure apo një ajet e pastaj e ka harru. Edhe pse braktisja Kur'anit Kerimit apo harresa është dëm, është mëkat, megjithatë ky hadith nuk është I vërtetë, po është prej haditheve të dobta. Për këtë arsye, përderisa kena hadithe të vërteta, nuk vlen që ne të bazohemi apo të argumentohemi me hadithe të dobta. Allahu azza wa jalla më mirë din.